Koalicioni i qeverisës në Ferizaj ende nuk ka vendosur për emrin e ri, i cili do të pasonte Enver Haliti në krye të drejtorisë së zhvillimit ekonomik. Kryetari i AK-s Xhavit Zariqi, një herit edhe nën kryetar komune, tha se partia e tij këtyre ditëve nuk ka pasur kohë të merret me këtë çështje, por që sipas tij, emri për drejtor të ri do të dihet shumë shpejt. Kjo një çështje që vendoset në organet e partisë, nuk ka çështje individuale, nuk ka çështje që mërohet, po megjithatë duhet përfill gjitha procedurat që i kërkon partia në kuptimin e përcaktimit të emrave në propozita politike. Sigurisht që do ngjesha në kjo parë papritur, e keni pritur? Prandaj, pavarësisht se s'ka papritur, janë procedurat që duhet thirrën organet më të larta vendimorëse të partisë. Ne në kryesi e kemi diskutuar këtë çështje, kemi marrë një qendrim, tani pritet aprovimi nga Këshilli Drejtues dhe besoj që kjo çështje do të përfundojë mbrana këtyre 2-3 ditëve. Propozimet e mundshme të AK-s për këtë emrim po i pret edhe kryetari i komunës Muharrem Sfarça. Po presim që partnerët e koalicionit në ditëve të vijme sjellin tre emra në mes në cilëve do të përcaktohemi për njërin prej tyre, ose njërën prej tyre. Varsisht nga propozimet që vijnë, sigurisht që ne jemi të interesuar që të ketë njerëz cilët kanë një performancë pozitive dhe një autoritet pa kontestuar qytetar, të cilët do të merren me ushtrimin edhe funksionin e kësaj pozite. Derisa Zariqi vlerëson se drejtoria e zhvillimit, e cila udhëhiqej nga Enver Haliti, nuk ka treguar ndonjë rezultat të veçantë, Sfarça paralajmëron se Halitin nuk do ta lë pa punë për shkak të performancës së mirë që ka treguar, derisa ishte udhëheqës i njërit nga digasteret më me peshë në qeverisjen lokale. Për këto kohë ishte 6-7 muaj, nuk di që ka pasur ndonjëherë zhvillimi pozitiv që po thotë është lavdëru, nuk e di nga kush është lavdëru, po edhe nuk di që ka pasur diçka të veçantë për të veçuar në kuptimin pozitiv. Tash jo nga obligimi politik, po nga obligimi moral, kështu thjesht nga ona njerëzore, e ndjej veten kështu shumë të obliguar që të merrem me sistematizimin e tij dhe sistemimin e tij në një pozitë, s'di sa mund të jetë kështu e barazvlefshme me këtë që ka pas, por do të jetë një pozitë dinjitoze në cilën ai nuk do të shohet si një kuadër perspektiv, po edhe i cili sigurisht do të ketë mundësi trikoperimit për arsye të thjeshta që është detyruar kështu që të dorëhiqet. Qeverisë lokale aktualisht i mungojnë dy drejtorë, po Salitit që dha dorëheqje nga pozita drejtorit të zhvillimit, mungon edhe drejtoresha shërbimeve publike, e cila është në pushim të Leonis. Në fakt së shpejti pa drejtor do të mbetet edhe sektori bujqësisë, pasi që Gjemajl Vreqica pritet të dalë në pension. Ka një farë reformatizimit pa dukshëm, që është në horizont, që do të vjen shpejt në horizont edhe që do të dihet se a do të përfshin edhe emrat të tjerë të këtyre drejtorive, për shkak se konsideroj që vitit 2016 do të jetë viti ndryshimeve të mëdha për komunën e Ferizajt në drejtim të përmirësimit të infrastrukturës përgjithshme të qytetit Ferizajt, edhe mendoj që ndoshta do të vlerësuar punën e secilit veçanës. Ndryshe, emrat e përfolur për drejtor të mundshëm të zhvillimit ekonomik nga radhët e AK-s janë Shemsi Sojeva, Ilire Bytyçi dhe Bajram Tahiri.